Janë dhënës shkolla shporë për disa orë kanë kryer një mision të vështirë. Janë përpjekur të ndërgjegjësojnë qytetarët për respektimin e rregullave të qarkullimit. Me mbështetjen e policisë rrugore dhe pasi kanë veshur jelekët e tyre, dhënës të shkollave nëntëvjeçare janë vendosur në kryqëzime dhe semafor, ku kanë orientuar trafikun, por dhe këshilluar qytetarët që shkelnin rregullat. Ka pasur persona që nuk të kanë dëgjuar? Ka pasur shumë dhe kanë kaluar pa rregullin e qarkullimit rrugor. Sa nuk kishin ri pasigurimi, ca nuk e kanë në bërë, edhe ca këmbësorë kanë kaluar me të kuqe. Që pa, nuk e thonë të atyre? Që mos kaloni me të kuqe, prisni sa të dali ai me jeshile dhe pasi dhe të kaloni. Një kam pyetur ata, a e keni ripin e sigurimit, ca s'më kanë fyrë përgjigje, kurse ca nuk e kishin vënë, por e vënë në moment. Një inspektor e policie mbikëqyr punën e nxënësve në qarkullim. Në fakt është një fushat sensibilizuese me bashkëpunimin e drejtorisë së policisë së Tiranës dhe drejtorisë arsimore. Ato duhet ndërgjegjësohen për shkeljet, për rregullat e qarkullimit rrugor, për të pasur një siguri sa më të lartë në rrugët e Tiranës edhe një jetesë sa më normale për sa i përket sigurisë rrugore. Siç ndodh gjithmonë, disa kalimtarë dhe drejtues mjetësh zbatonin rregullat dhe këshillat e fëmijëve, ndërsa të tjerë nuk dilnin dot nga e përditshmja e tyre. Kur fëmijët nuk e marrin këtë kulturë nga prindrit, fëmijët apo gjyshrit e tyre, respektimin e ligjit kanë vendosur t'ua mësojnë vetë më të rriturve.